Fillimisht në një tenxhere pak më të madhe shtoni ujë. Te uji shtojmë pak vaj. Shtojmë edhe pak kryp dhe tani tenxherën bashkë me ujin e vendosim në zjarr të lartë dhe presim derisa uji mrinda të fillon dhe të vlon. Ndërkohë që presim që uji të merë val, afër vetes do t'i afrojmë makaronat ose pastat. Unë po përdor nga ky lloj, por ju mund përdor një çfarë do lloj që ju gjendet në shtëpi. Ne te uji vluar, vazhdojmë që t'i shtojmë makaronat. Vazhdojmë i zjem tani në zjarr mesatar për 7 minuta, sepse makaronat për këtë recit duhet që të na mbisin al dente. Ndërkohë që makaronat zihen, në një tigan tjetër do ta bëjmë gati salcën. Shtojmë pak vaj në tigan. Presim në zjarr mesatar derisa tigani të nxehet mirë. Tani në tigan shtojmë gjysmë çepe të prerimit. Ta skuqim për 1-2 minuta, derisa çepa filloj dhe të zbutet pak. Si çepa zbutet pak, tani vazhdojmë që mbrenda shtojmë 300 gram file të pule të coptuara imat. Vazhdojmë skuqim tani filetat e pules për 2-3 minuta, derisa të marrin një ngjyrë pak më të bukur. Filetat e pules janë fërguar, tani vazhdojmë që këtu mbrenda shtojmë diçka tjetër për ta bërë këtë salt sa më speciale. Vazhdojmë që fillimisht shtojmë kryp, një lukë të çajit. Për më shumë shije në këtë salcë, do të shtojmë pesto. Shtojmë një lukë të mesme me salcë pesto. Përzijem mirë. Tani shtojmë dikon 400 ml krem kuzhine. 2-3 garushde me ujë të pastave. Vazhdojmë përzijem edhe njëherë. Dhe tani në fund, mrinda do të shtojmë 50 gram djath kashkaval. Do të coptojmë kështu në copëza më të mëdhaja nga nxehtësia tani e kremit. Kashkavalli do të shkrihet. Dhe nga nxehtësia, kashkavalli është shkrir me njëherë të salca. Makaronat e zjera al dente, vazhdojmë që t'i shtojmë këtu mbrenda të salca. Përzijem dhe lejojmë që të trashen pak makaronat me salcen edhe për 2 minuta tjera. Prandaj ju thash, mos i zjeni fix për 9 minuta makaronat, që të lejojmë tani 2 minuta zihen bashkë të gjitha. Të dashur miq, në këto momente, makaronat janë gati. Kjo është pjata e preferuar në shtëpinë time. E lehtë, e shpejtë dhe plot shije. Ju sugjeroj që ta provoni dhe ta gatuani edhe ju për më të dashurit e juaj. Deri në video recetën e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.